Kogja shumë jam. Nëse do të kthehesh mrapa në kohë, do ta bëj edhe një herë këtë martesë? Jo, asnjëherë. Se kisha bu, se di. Se di, njerëzit gabojnë, njerëzit gjallë gabojnë. Që ata, nuk e kisha bu, se... Ka njerë menoj, thëm jetë apo të përbalë keme gjithë shka, që ase pret. Njerë i menoj në njërë pozitive, njërë të mirë që gjithë shka ka me dalë, po ndryshojnë gjanat edhe nuk delë bashkë ashtë të qështë të e menon. Menoj që njerë i du të me qeni fort. Kishte dashuri kjo martesë? Po normal që ka pas dashuri, se pa dashuri në ditë sotit së besoj dikosh që martohet, se ka ndryshu gjanat, po fillon sa mos marveshje, mes neve, dhe ishte ma mirë deri më ardhë dhe i të ndarja. Në më thamë fillim ishte pa dashuri, pa gjelozi, pastaj... Pastaj fillon gjelozia. Fjolla e cilëson këtë si gabimin tëndë më të matë njetë, mendoj që po. Jo, më qike rejete. Po, e mendoj që ka qenë nga bem. Ama jo, ma i madhe, s'mun është me thonë, ku me ditash me njerëzje. Po, më i me thonë që po. Unë e përthëm që po. Ajo që më bënë për shtyvjet e ti, Fjolla, se bëhët buj shumë të këti. Tani... Që kjo është arsyja jabë, që nuk e di një problem e kanë këta portalet, me mu nuk e di pëse mirën që a shumë. A i kërkon ti këto skandale, apo ato të kërkon ti? Me thonë drejt kur njetë, asë njëherë nuk jam e flakt për me dalë në televizione, ose diqka për karjerë, që stojnë, vetëm kanë hitë senet fjollë, më kanë shku një fjallë, po, kongë që i kom bo, më kanë shku abdën mirë, kur si kom jabë zërë, ose mi o thonë kolegve, supportëm, ose diqka, asë njëherë një jam të shumë, spodin, vetë, ato shpërthej, nuk e di. Po kjo të mediat që mirën, faktikesht nuk e di arsyën pse. Që kjo, vetëm me mu mirën. Kalzëm të virus, ku probleme? A kino i mendimo virus? Pse merën me Fjollën? Po sigurisht Fjolla peshon ranë, edhe normalisht peshon. Se s'po du me livduhën e vetë. Jo, s'po nevoj me livduhën e vetë. Jo, Fjolla peshon ranë, po një diqka që për shamull, a e ke menu na i herë, Fjollë, që kime përfundu në borgë? Jo, nuk e ku menu, po gjithë shka, me qenë se edhe politikanët në zakonisht shkojnë policie në borgë, në krejt, abëden, është edhe kjo Ministrisë Drejtësisë, Albulena Agjiu, edhe jo ka qenë në borgë, abë këtë nuk dhe me thonë. Pa marë për asysh, burgë e borgë, pëse ama ndryshë anë njejtë, si për ta, si për ato. Qysh e shjeta në borgë për një me? A të kejtë jo njejtë. Qysh e shjeta Se kënej ka burrat jo më kanë, po të gratë jo. Ka qenë një mos... Të gratë jo. Nuk më nëshme qujtë... Nuk më nëshme birosë, ka thamë një gjo. A din qysh. Nuk më nëshme qujtë borgë, se është një institucion cilin... Aty gratë janë... A bëden ma ndryshe, di qysh shka. Nuk është si të burrat. Të burrat të ma... Ja, nuk është njëjtë. A jo më i me... A bënë ndë një shoqe... Me thonë drejtë jo, se vishë kom ledzu, vetëm kom dalë, kom ushtru, kom flajtë, edhe dërisa u krym procedurat që... Për pjesë procedurave s'pëndu me folë, dhe më thonë, në pjesë. Edhe nuk përjë me qujtë borgë që pëthuti.